Ministri tha që të bashkoshtani lumin e akuzave politike shqiptare me, po themi, kazanin e politikës italiane, të cilët nuk është se jam njohës shumë i mirë, po që duket fare mirë që ka një betejë politike për sa i përket mikpritjes apo pritjes apo sistemimit të huajve në Itali dhe në Bashkimin Evropian, që do të thotë ajo është një betejë politike e brendshme. Tani të bashkosh këtë lumin ton këtu që Shqipëria nuk qen kërka udhëheqësi i zhvillimit turistik në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria nuk qen kërka udhëheqësi i reformave ndrejtësi Ballkanin Perëndimor, që Shqipëria nuk qen kërka udhëheqësi i rritjes ekonomike dhe një ekonomie vibrante në rajon, po qen nga narkoshteti, e që qen nga gjithë kjo historia që përpiqen që të çojnë atje, unë besoj që nuk i shërben as të vërtetës, po Shqipërisë jo. Po biseda me zotin Ametaj në Arati, i cili përmendte emra, përmendte emrin e një djalit të një ish deputetit Partisë Socialiste, me mbiemër Agasi, i cili sipas tij është kontakti i Ramës me grupe mafioze. Përmendte mundësinë ka pështimin që u përgjigj kryeministri. Po jo, kur dëgjoni zotin Ametaj që përmendte emra, që thoshte un kam parë në zyrën e Ramës hyn përfaqësues të klaneve mafioze etj etj. Si u ndjet? Ju keni punuar me zotin Ametaj? Absolutisht, jam pjesë e atij grupi, pra kam punuar në cilësinë e ligjvënësit dhe që gëzoj respektin maksimal për atë që ai bëri për sa i përket pra kemi punuar në afër tek rindërtimi. Domethënë për përfaqësuar një zonë të goditur nga tërmeti dhe zoti Ametaj kishte një preokupim të jashtëzakonshëm për sa i përket adresimit të çështjeve të tërmetit. Kurse për atë gjën që pam aty nuk e vlerësoj dot, do t'i qëndroja vlerësimit të kryeministrit. Partia Socialiste ka të nevojshme të bisedoj me kryetarin e saj, me kryeministrin për t'i thënë të gjuam disa emra, mund të kemi edhe ne një sjarim? E bëjmë këtë rregullisht. Do jetë tani mbasi dolën disa emra? E bëjmë në mbledhje grupi, e bëjmë në mbledhje asambleje, e bëjmë në kongrese, pra Partia Socialiste vazhdon që të jetë forca që arrin të komunikojë mes veti. Pra sapo kemi kryer një ushtrim ku jemi përpjekur të dëgjojmë çdo antar të Partisë Socialiste me ta të zgjedhim.